Në mungesë të një reagimi zyrtar nga rektori I Politeknikut, Jorgaq Kaçani, pas akuzave për shpërdorim detyre nga kolegu I tij I gazetarisë Bardhi Sejdarasi, a një report ka vëzhguar nga afër disa nga ambientet e Universitetit Politeknik. Ky është koridori I katit të parë. Ndërsa muret anësore, ku çdo ditë studentët vijnë në radhë për të futur në auditore, janë gjithë lagështirë. E njëjta situatë është edhe në katin e dytë. Mure gjithë lagështirë, priza të shqyera, dyer të arnuara, madje studentët nuk kanë as karrige mjaftueshëm dhe janë të detyruar të marrin nga një sallë në tjetrën. Edhe tualetet e këtij universiteti janë në gjendje të mirueshme, për të mos folur për aromën e pakëndshme që përhapet në të gjithë katin. Jorgaq Kaçani është në krye të këtij universiteti që nga viti 2007 dhe mban postin e rektorit për të dytin mandat radhasi.